Për kundër faktit që mjekëtam duhet të jenë në shërbim të pacientëve 24 orë, këta të fundit detyrohen që në munges të tire të drejtohen në përshërbimet të urgjensës. Mjeku, gjithë kur jena ne këto kur vjen, mjeku në gjinë punë, në vend punës. Ka pak është të ndërë, është të herë, është të mirë shkanë. Por shkojmë dhe të kanë, në shku për këtu e ka si mëzdhimjës. Kur janë mjekët tam, kur detyrojnë, vjenë vim këtu në urgjensë në ndihmë të ndihma e parë. Mjekë i shpijës normalë ama qërët, mjeku amë normalë ama qërët katastrofë. Si mbash orarit punës e kinë atë detyrojnë e vetë, pasaj mbash orarit e në shkojnë në për mjekët private. Ndërkohë mjekët tam kanë arsyetimin e tyre, ata thonë se pas orarit të punës, zakonisht pas orës 19:00, pacientët duhet të drejtohen në urgjencë. Se cili ka në par ordinancës në derë të ordinancës të caktuar orarin prej sa dhe sa punon, dhe në të njëtën kohë e ka të shkruar dhe cilin e ka kolegë zavendës në qoftë se ai nuk është, në rast të kur ka pushim vjetor, në rast se nëse ka ndonjë pushim mjekësor, apo ndonjë rast tjetër, se gjithë jemi në njerëz dhe gjithë në ndodhen kemi nevoja të ndryshme që ndonjë ditë mos jemi prezent apo pjesëmarrje nëpër kongrese dhe simpoziume të ndryshme, kemi zaventësit tonë legjitim dhe legal të cilët na zaventsojnë dhe na kryejnë shërbimet për krejt pacientët që i kemi anë. Orari punës i rregullt është prej orës 7 deri në orën 19 në mbrëmje. Me dy ndrime jemi në shërbim, por gjithë pacientët janë të njoftuar sepse mund të na komunikojnë për çdo nevojë, për çdo konsultim nëpërmjet telefonit, ju çdo ambullant duke filluar nga jona edhe tjerët janë me numrat të telefonit, edhe besoj që gjithë mjekët kanë dhënë numrat edhe i kanë pacientët. Pas orës 17 pacientët duhet të drejtohen tek ndihmë shpejt, gjithashtu gjatë ditës së festave edhe ditës së diell kur ne nuk punojmë, atëherë pacientët të drejtohen tek ndihmë shpejt. Ndërkaq nga shërbimet e urgjencës theksojnë se 70% të shërbimeve në raste urgjente të cilat duhet të krijej mjekësia primare. Mbrenda orarit të punës, këtu ne kemi mjaft pacientë të cilët për shkaqe të ndryshme nuk janë të mjekëtarë dhe vinë këtu i shërbejmë ne. 70% orarit të punës ne e kemi me pacientë të cilët nuk janë urgjente dhe në fakt si ambulant jemi duke punuar këtu. Ndërkaj që nga drejtoria e fondit shëndetësor rajonal në Tetov, theksojnë se në pas të ligjit, mjekët am për të kryer shërbimet këshillëdhënëse udhëzuese duhet të jenë në shërbim të pacientëve 24 orë. Mjekët am janë të obliguar 8 orë t'i bëjnë në vendin e tyre të punës dhe pjesa tjetër e ngelur e orarit të punës, mjeku anë apo thuj një 24 orëshin që përmendet në shërbim të siguruzve të vetë, do në të thotë se pjesa tjetër e ngelur është në shërbim të siguruzve vetëm për nevoja konsultative dhe udhëzuse për ata siguruz të cilët kanë nevoj për shërbimet mjekësore. Në orarin kur mjeku am ka përfundu orarin e punës tyre, ata drejtohen të pjesa e ndihmës shpejt. Pavarësisht kësaj, autoritetet e mjekësisë, respektivisht Ministria e Shëndetësisë, thonë ekspertët, do të duhet që të operacionalizojnë neni 22 të ligjit, si pas të cilit institucionet shëndetësore mjeku am duhet të jetë ditë e natë në shërbim të qytetarit, për raste akute. Për dërisa në zonën që mbulon të mos organizohet shërbimi kujdestar. Kjo mbas është arsye kryesore për pak naqësitë të dyja paleve ku si zakonisht pësojnë pacientët.